Faleminderit shumë për pyetjen e Ermal. Unë edhe sot gjatë prononcimit tim për media pas të raportimit të drejtorit të AKI-s në mbledhjen e komisionit parlamentar për mbikëqyrjet të AKI-s, isha shumë e qartë dhe isha e kujdesshme në atë se çfarë thash. Duke pas parasysh që të dhëna që i ndonë drejtori i AKI-s me komisionin parlamentar dhe raportimit që bën para komisionit për mban të dhëna sekrete dhe top sekrete, unë do të ndaj sante me ju për qytetarë të Republikës Kosovës aqë sa më lejohë dhe aqë sa mund të ndaj. Arsyja pse kemi ftu sot drejtorin AKI-s në raportim para komisionit parlamentar është pikrisht tema e sigurisë ose gjendja e përgjithshme ose gjendja e sigurisë kombëtare në Kosovë, duke pas parasysh që kemi të bëjmë me deklarata të shumë pompoze, me deklarata edhe të frikshme mund të them për qytetarët e Republikës Kosovës, e fatkeqësisht shpeshherë me deklarata edhe të pamatura. Ajo që ka mund të them sot, që ka doli edhe nga takimi, është se gjendja e sigurisë në Kosovë është stabile. Qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë nevojë për panik. Gjendja në katër komunat veriore të Kosovës është e qëndrueshme dhe neve duhet të jemi të përgatitur, mos jemi neglizhent ndaj çfarëdo situate, mirë po nuk guxojmë në asnjë rrethon dhe në asnjë mënyrë që për konsum ditor, për konsum elektoral, ta shfrytëzojmë gjendjen e sigurisë për të fitu poena ose për ta zhvendosur vëmendjen nga ndodhi dhe ngjarjet që po ndodhin në Kosovë çdo ditë dhe nga problemet me të cilat po ballafaqohen qytetarët. E them këtë sepse për mua nuk është risi nëse del në media dhe thuhet që Serbia i ka pozicionuar trupat ushtarake, i ka vendosur dronet e më thënë thash afër kufirit. Përderisa Serbia i mban brenda kufirit, saj është e drejtë e saj të bëj çfarë të ndoj. Unë frigohem kur ato po hyn brenda. Dhe fatkeqësisht, neve na ka ndodhur në shtatorin e vitit të kaluar, që kemi pas një rast shumë të rëndë, siç është banja, domethënë bajska në Mitrovicë, dhe gjërat e tilla duhet të diskutohen dhe ne duhet të shqetësohem, sepse të futet i tëraj arsenal në Kosovë dhe mos të vrejhet nga organet e sigurisë në Kosovë, vërtet këtu duhet të ndalim dhe të bëjmë një analizë. Ndërsa sa i përket punës e tyre brenda territorit vet, pse cili shtet ka drejt të bëj çfarë të doj, e ti pozicionoj trupat e tyre ku të doj brenda kufive të vet. Mirë po, e kam përsërit disa herë pyetjen time shumë konkrete drejtuar drejtorit të AKI-s sot, se si që ndron gjendja, si është gjendja e sigurisë, gjendja e përgjithshme sigurisë, dhe e ka konfirmuar dy e më shumë herë se gjendja e sigurisë në Kosovë është stabile dhe qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë nevojë për frikë ose për panikë. Deklaratat për luftë nuk janë risi nga kjo qeveri, do më thonë që ka vite që kjo qeveri në çdo prononcim e përmend luftën, dhe unë mendoj që më shumë e ka përmend luftën se sa zhvillimin ekonomik apo probleme tjera që duhet të ishin prioritet për këtë qeveri.